fiturit, miturit, të ndru drejtiturit. Për ven parja shiturit, vazhdo zi gliturit. Për ju paditurit, dëshmitaru kullar kundër paditurit. Me t'inziturit, se gjithë të një tu i shtiturit. Një të me triturit, për gaditurit. Me ndërmara, kësë është pëtimtar për qërë diturit. A shiro një të që shiturit. S'keshë së tuturu, kulturu, po me zonë fluturu. Me tu impunu, nëse dëni që fi me ru. Lirisht më nëshmi hi me gu. Shoot, bang, e mar bitin e vege të bëj shumë bang. E mar dhipin e fliqin e tipin e mojna bang. Nisën për qilën e gjipin e marën rren. Për mëne për live i ken. Venin e mpati nuk rritën pen. Për rritën asi që ta ndrejshin ditën. Para me nona si nare pera. Vishlu nja koqe me bitën. E kom shumë full t'likën. Shudit na, dhe resa qone po keni mundësi me pas. Meni miliona, beni milion, kur meni mizën fantans. Beni mizën pa shans, beni po zdeni funksion pa fans. Keni qashtini po s'keni balans. Për me ka për mi, për mi, a premi për mi këta. Dëni me thonë qa, dëni me boqa, për më bota shka. Se hapa, tre hapa, për mrapa, shumë etapa. Ka mata me rata rok, si njërzi janë demonstrata në shok. Zhdu këtë data, se fjalla ma shumë se pjumi trok, trok. Ladies and gentlemen. Ka filluar edicioni Diti Meeting of Stars këtu në rrugën B. Mos më thuj du, mos më thuj që e gatshme me dek për mu. Mos më thuj që pa mu s'munësh me jetu. Se filmat turqisht s'jena tu in që zrugës. Tu e rrugës me pia në rot, ora nane 12 minuta. 12 mujnë vjetë kaloj si 12 sekonda. S'po du mi pa 365 epizoda. U deshëm, u ndam, u prishëm, u ndreshëm. Ni me harovi si u deshëm e tjerë. Ja nisëm e zgatu e tjerë. Mare epizodi e tripi na i lavirë. Episodi mari soli mos ka me shku me tjerë. Fletore ka shku nesëm ndryshoj. Mas nesës gaboj. Mas 4 dite fshive pon vetë pi kujtë nive. 600.000 Prishtine këqyrin serin. Ata si se kam pa prej këshive e një.